Ne duhet dhe mund ta gjejmë udhën tonë. Nëse ne duhet ta bëjmë këtë gjë duke evokuar çamrin e Piros e Pirit, të Dora Distres, Marko Boçarit, Abedin Bejdinos, Gjavellës e Bubullinës, Hasan Tasinit, Mitrush Kutelit, Koli Dromenos e Bilat Gjaferit, si dhe të katër firmtarve të pavarësisë së Shqipërisë. Jemi akti i fundit i ndëshkimit pabes, që zgjodhën sil helm për ne, të na hipnin tapinin, teksa ngrinin shëndete e përbetoheshin për Shqipërinë, e përbetoheshin për çamrinë. Një fytyrë e mbajnë të qeshur për ne, tjetrën të mbindur para kërcënimeve të Athinës. A jemi më mirë sot, kur po përpiqen me shpirt në dhëm për të gjetur të ashtuqyrtën në reciprocitet, në raport me Greqinë, që ndonjë ditë do të na sjellë varrezat e ushtarëve grek në Lezh apo në Tropoj. Duhet kemi parasysh dhe do të kuptojmë qartë dhe shkoqur që problemet me fqinjët tanë nuk i kemi krijuar ne asnjëherë.